A e pive kafe ti apo hiç? Nuk po pi avash avash. Dhe s'është kafe, dhe dhe kafe latte. Po. Kam bo diçka, tha. Ja është zvarraniku. Do gjej një gjë për të kapë shiku. Kur vi unë, po pra, po, unë nuk vi të afrohem, unë nuk vi të afrohem unë ty, se do me të ty afër, a kupton? Po nuk është fair, që se dikush të kërkon ty për me fol me ty, a kupton? Po me fol po, nuk më jep kohë, nuk është fair. Me fol në mënyrë normale, po, pra, mundisht të flasësh në mënyrë pra, normale. Po jo me ardhë me u përzim që ata që kam me Mateon. Po që ka thënë, po që një madhe fare. Bravo, Alisa, bravo. Që me i banë aty që flet gimi është për tim lumi ato që flasin për ty tani të shaty, që me i banë aty? Edhe mund kish ardhë mirë, ti mos me shku ma me i thonë Mateo, se me shku me sti, se me fol gjana pa lidhje. Mateo duhet me e di se ku është mirë. Mateo e din shumë mirë se ku po pra, është. Po pra. Punë të veta, s'më intereson mu se çfarë Shumë mirë e din se ku po pra, është. Po S'ki jo nevojë me shku, për punë lojë, po jo, s'ki nevojë ti me u marrë, s'ki nevojë ti me u marrë me këtë raport fare. Mundesh me jap mendimin tënd, prit. Mundesh me jap mendimin tënd, mundesh me jap mendimin tënd në raport, ok, ta respektoj, ai mirë, ai keq, e respektoj mendimin tënd. Po me mu me ardhë ma me fol për Mateon, zero, nuk ta lejoj. Kush Mateon? Çka kena folë me Mateon? Jo, me ardhë me më thonë gjana Mateo kështu, Mateo ashtu, Mateo piu kafe, Mateo bani ato, bani këta nuk më intereson fare. Unë kam interesat e tu janë lojë, ato janë të shajt, Në di shumë. Po ja, shpërthim lumi, ato janë të shajt. Nuk po më intereson. Po kuptoj se s'ti intereson, thjesht po them. Në qoftë se kanë guxim ma thënë në fytyrë, nuk po pra, ki nevojë. Po unë po them. As më më tregu, as... Shife Gertin, po them, ta them troç. Hera para dhe e fundit që të afrohem për me folë, sepse unë nuk njeh ken që s'do me folë me mu. Nuk jam unë nga ato interesaxhi që të vi, kaq. Unë të kam thonë, mos u përzi aty, edhe kaq, në rregull. Kam thonë që unë të mbroj, po unë nuk jam... Nuk ki nevojë me mbrojt, nuk ki nevojë as me mbrojt, nuk ki nevojë as me mbrojt, as me folë për atë çështje, ta thash. Besën ku e ke?